Për diskutim dita e gjithë atyre njerëzve të zakonshëm që në uniformën e policisë shtetit, në uniformën e forcat armatosura, në uniformën e urgjencës tonë kombëtare shëndetësore, në uniformën e zërfikse, apo edhe në uniformën e trupeve speciale të ardhurave të Kosovës që janë bërë sot shumë detyrë e një bashkimi kombëtar në dhimbje dhe në sakrificë. Kanë qenë të gjithë heronjë të kësaj dite. Bluzat e bardha që në ditët me diell jemi mësuar t'i përgojojmë pa esap. Sot kanë qënë dhe vazhdojnë t'jenë papushim në kryet detyres për të shpëtuar jetë njerëzish, për të kuruar plagë me trauma të gjitha lojve. Natyrisht që për fatkeq bilanci i humbjeve ka përfunduar, por lutem Zotin që të mos ketë përfunduar as bilanci i jetëve të shpëtuara në rrënojat, ku ende shpresoj të marrin frymë njerëz që do të nxjerrin që një ditë sa e rënd, aq edhe mbushur me emocion dhe si rezultati solidaritetit të jashtëzakonshëm të gjithë shqiptarëve, por edhe një solidariteti të jashtëzakonshëm të miqve të këtij vendi, të miqve të këtij vendi që janë ngritur në këmbë me frymë që nga Italia, nga Greqi, nga Franca, nga Turqi, nga Gjermania, nga Kroaci, miqtë në rajon, Malizi, Serbia, Qendronia e Veriut, Rumania, Zvicra, ambasadat, nëse, ambasadat që në ditët e fundit që kemi vënë në një shënjestër që ne ka turpruar gjithë. Sot që në mëngjes herët në emër të Shtetit Bashkuarat Amerikës, në emër të gjithë vendit bashkëtor evropian, në shprehur gjithë gatishmërinë e tyre. Më vjen mirë që mund ta them tani. Qeveria ka bërë maksimum, i kemi qënë me një herë në teren që gjithë, tani që flasim, disa nga ministrat vazhdojnë të mbikëqyrin e curinë përpjekjes këmbullse dhe emocionuese të rrëmimit në rrënoja. Kemi komunikuar intensivisht dhe në fakt është surreale që klasës me prezidentin e Francës kur je përballë një gërmadhe në Durrës, apo me kryeministrin e Greqisë kur je përballë një gërmadhe tjetër, apo në rrugëve, apo kryeministrin e Italisë, kështu me radhë. E them këtë për të treguar se sa e madhe ka qenë vetëdijshmëria nga ana tjetër, në të gjitha anët. Dhe ndërkohë po punojmë për çfarë vjen nesër. Do të jetë një ditë natyrshëm zyrtarisht zi e kombëtare. Do të jetë një ditë për të filluar, për të realizuar
gjithë procesin e kalimit të njerëzve që janë paçati, që janë në qëtë hapur sot, edhe që regalojnë natën në tenda dhe që për shkak traumës refuzojnë që të futen qovë një palesër, sepse nuk përbëllojnë do një tavan në bikok, drejt një infrastrukture komplet tjetër. Sot kam punuar dhe të drejtim bashkë me kolegët për të ndërtuar me shpejtësi një marrëveshje me të gjithë operatorët turistik dhe gjitha hotelet e nevojshme në Bregdet, në Durrës, në Gavaj, pa diskutim, por po tjetë nevoja edhe në Vlorë, në Lezhë, dhe vëmë dispozicion të gjitha familjeve që s'kanë qëti, që së mund të kalojnë ndimri në tent, që duhet të meren dhe të trajtohen, të shërbehen, të ushqehen, të lahen, të hahen, të zhvillojnë një jetë sa më normale në kushte optimale. Kjo nuk është çështje ditësh, kjo nuk është çështje javësh, kjo është çështje muajsh. Dhe paralelisht po punojmë për mekanizmin e solidaritetit europian. Por nuk janë vetëm vendet e Evropës që janë të gatshme të ndihmojnë. Kemi dhe tjera vende mike që po bisedojmë, sepse duhet të rindërtojmë. Duhet të rindërtojmë gjithçka, duhet të rikthejmë njerëzit në shtëpi të reja, në shtëpi të forta. Dhe koha nuk pret, por ju them të gjithëve, duhet solidaritet, duhet një kuptim, duhet durim, duhet qetësi. Dhe në basë kjo është një rast i mirë për të kuptuar që jemi bërë shumë gam. Dhe jemi mësuar të qahemi dhe të ankohemi shumë duke harruar se jeta është diçka pak më ndryshe sa gamgami i përditshëm. Dhe unë ju siguroj që siç bëm me të gjitha familjet në Korçë, Erzak, do bëm me të gjitha këto familje, janë shumë, janë rrezikuar shumë. Është një sfidë shumë e madhe, por për këtë jemi këtu. Shandut vetë të forcon, thoshtë e Nietzsche, ishte drejt, ne do dalim më të fort nga kjo histori dhe fatkeqësisht nuk do dalim gjithë, sepse disa prej nesh nuk janë më. Nuk janë më dhe fjalët për të mbështuar familjet e tyre janë vështira për të gjendur, edhe për të gjendur nuk qëndrojnë sa duhet. Kjo është jeta. Mësër dhe kreministra, jemi në kushtet shtalur gjëndin e emergjensës? Shtë çuditshme që me të gjëjtë pëtje nga në gjesi dhe në darkë. Nuk e di kush e ka mësuar që kjo është pyetje që vërtet ka një kuptim sot. Çfarë do të thot? Akti formal i gjithën si e zakonshme nuk është se sjell më shumë se çka sjell sot gjithë ky intensitet dhe gjithë ky solidaritet dhe gjithë ky volum pune. Një të gjëndinë dhe im, nuk do ndëshoj e zgjë. Dhe naturisht që nesër është dita për të menduar për gjitha, përfshirë edhe këtë që thonë ju, por nuk ju e në të pafajshëm në të rast, sinqerisht, po
faqë nga në tjerë që vazhdojnë edhe në ditë në sotme të të susin një mënyrë për një tjetër për mëndje mushësi në tyre tema që janë palidhje. Sigurisht që ne do i vlerësojmë gjitha, por një gjë është e sigurt që këta njerëz që sot mund ishim gjithë ne, do të trajtohen në mënyrë më dinjitoze në çdo aspekt. Dhe thash që nga strehimi deri tek kthimi në shtëpi dhe deri tek krimi kushteve për fëmijët që mos braktisin as në ditë shkollën, që të mësojnë në kushte normale, transportohen në shkollë. Gjitha, totalisht. Kështu që sot s'kem pasur, me thëmë drejtën, pas një sekund për të menduar për aspektet formale. Sot ka qenë momenti për të dhënë gjithçka dhe kemi dhënë gjithçka. Dhe vazhdojmë të japim gjithçka. Ditën dhe natën, nuk jemi Franca, nuk jemi Gjermania, nuk jemi as Greqia apo Italia që kanë eksperiencë të gjata në këto sfida, por sot më lejoni që të jem shumë mirënjohës dhe shumë krenar dhe falënderues për të gjithë ata që përmendëm më lart, që ata janë në fakt sot njerëzit që kanë shkruar histori për shtetin shqiptar. Njerëz që në të përditshmen si llogaritë askush, por që sot kanë bërë dhe bëjnë akoma tani që përflasim sakrificë dhe heroizma. Kjo është ajo që ka rëndësi sot. Asgjë nuk do të mungojë. Asgjë. Është një moment i rëndë, është një krizë e madhe reale, jo artificiale. Kjo është një mundësi e madhe për gjithë ne, për të bërë pak më të mirë secili, për të bërë pak më njerëzor, për të kuptuar pak më shumë nga ky leksion jetë që mund të merret duke parë lëmadha dhe duke parë lotët e atyre që sot janë më pak në familje, dhe duke parë që kjo flamë ka goditur në të shumë dhe rasteve në pika shumë dopta, në halka shumë dopta, tek mund varfrit. Këto janë gjërat që kanë rëndësi sot, të tjerat janë për nesër. Faleminderit.